Elbasani përveç errësirës që përjeton gati çdo nat, edhe i ftohti nuk i qëndron larg. Mungesa e gjatë e energjisë elektrike në këtë qytet dhe mospatja totalisht në asnjë pikë shitje lëndjekse bën që qytetarët e Elbasanas të presin të strukur stinën e ngrohtë. Dyqanet e vajgurit nuk ekzistojnë më. E njëjta gjë edhe për fushat e druve të zjarrit. Privatët nuk e ofrojnë këtë lëndrurore djegëse për qytetarët, pasi justifikohen me mungesën e tyre në pyje dhe se në disa zona është bërë privatizimi, por mbeten edhe vështirësitë e transportit. Ndërkohë paradoksi ndodh në treg, sepse ekzistojnë stufa të modeleve të ndryshme me vajguri, druqë, myrë dhe gaz. Oxhaqet e vjetër të trashëguar për ngroje në mjaft shtëpi elbasanase kryen një funksion formal. Vetëm në periferi të Elbasanit mund të gjesh ndonjë tregtar nga një fshat tjetër që transporton me kafshë pune dru të prera që s'dihet se ku. Por çmimi i tyre është shumë herë më i lartë se e normalja e një latë dru. Sipas specialistëve të bashkisë, situata është vërtet kritike. Çdo gjë është privatizuar dhe bashkia është e pafuqishme për rregullimin e kësaj situate.